Këto ju. Qysh, bjerë mu ma vendor, ma vendor. Veç që shto bre. Ose hajde nxirrë ti, hajde nxirrë ti me dorë, shë vetëm me dorë. Po. Shë vetëm me dorë. Isha po të vymë Që? për kallzu. E, ta shiva modë ti me shita flamuna, ti shiva ra, po ik. Bjere, Veç që shto që. qysh, Me tregoj qëto. Qysh me tregu, qysh tu? Po ku duket gjak këtu mëj? Po i budallic, po ku duket sa është kartë zviceriane kjo? Po si duket sa kartë? Po ti nxirre më pak edhe Zvicrës, flamurin e Zvicrës. Smaj. Se është numra, naj. O zemër, bje më bje ta kqyri, nuk e nxjerr pasha Allah, bje ta kqyri. Vetëm ta kqyri që shto, ta kqyri jo se ta llogaris se çka mundin në zerë. Pret. Se në herë. A është flamuri i Zvicrës që ky? No. Çfarë do të thonë SH E? Që kjo C H E. Le. Kërkon as spjegime pak. Po bjera, mirë bje ta nxjerrë sa sa theti, bjera sa sa theti fillim. Bjera si e shiva nona nxjerra keq fytyrë. Mos më zi. E, oj ti shik. Qëre. Një sekond. Ku e ka tu flamurin e Zvicrës? Se ko kërkon heq se Po e ka, sa ta është Zvicrës karit. Po, kur ta lexojmë po. Ku lexon Zvicër? Ku lexon? Fër. Që? Ta hëngë shabethën. Shi. Mos ka bu me një vrit qëto asë më të buhet, edhe një. Hëngë shabethën ta dhe. Sa që është mërzitur shpirt. Le bre, potja. Po futja e, e, qite pak, qite për i nati se kujtojnë të si je pa bukse. Mani më shumë gjënë me në gjinja. Se qetër, baj kajnë. Nuk e qetë. Profesorja në disha jam. Po se qetë, vlla, që ti bëjmë me karin pjell? Po ti qite vetëm se pjesën se theti parë, pa shallon se e njohi. Hajde vetëm se ta muloj me muloj me muloj me kështu me ashtu me letër. Veç pak. Muloj me letër. Dhe më kallë. Muloj me letër. Hajde. Ket atë Suelën live thot. Cilën? Prit, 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 që ta kthej kamën, që e kam kthy. Hajde, qite që shton. Që të bëm, se s'duket. Qivnja. Ha ha, prit më. Ika. Ha. Ha. Ajo, ti rri në Angli, më vllaj karit. Ti rri në Angli. Ha. Po qa thot jo, se s'rri me femna varigarist, unë. Nuk rri me dhunë. Ta shine i pillë, a kena me bo dënim? A e ke shpirti jetë zemër.